I know I'm not a young man. State the obvious. Well, I know. Presidenti amerikan Joe Biden mbajti një fjalim ditës së premte përpara një turme mbështetësish në Karolinën e Veriut, duke pranuar se ai nuk është më një djalë i ri, por duke e bërë të qartë se nuk ka ndërmend të largohet nga gara për shtëpinë e bardh. Ndërsa turma prohoriste, ai u shpreh. Unë nuk flas aq mirë sa dikur. Unë nuk debatoj aq mirë sa dikur, por unë e di atë që di. Di të them të vërtetën. Unë di ta bëj këtë punë. Unë di si ti bëj gjërat. Unë e di atë që miliona amerikanë din. Kur rrëzohesh, ngrihesh përsëri. Presidenti tha se kishte dhënë fjalën se nuk do të kandidonte sërish nëse nuk do të besonte me zemër e shpirt se mund të ishte i aftë për atë punë. Biden foli ashpër kundër Trumpit, duke e quajtur ish presidentin një kërcënim të vërtetë për Amerikën. Ai është një kërcënim për lirinë dhe demokracinë tonë. Ai është fjalë për fjalë një kërcënim për gjithçka që Amerika përfaqëson. Biden e quajti rivalin e tij një njerëz që nuk ka respekt për gratë apo ligjin, ndërsa sulmoi shfaqjen e tij gjatë debatit të parë presidencial si të mbushur me gënjeshtra. Ai u shpreh se kaloi 90 minuta në skenë duke debatuar me njeriu që ka moralin e një mace i rrugë, duke përdorur kështu të njëjtën deklaratë që tha edhe gjatë debatit me Trump.